Pa ditë më parë, ish konkurentja e përputhën. Cindy deklaroi se ka nisur një lidhje dashurie pas daljes nga përputhën. Cindy tha se partneri i saj është shumë i sinqert, duke mos preferuar të thotë më shumë. Bëni like videon dhe mos harroni të klikoni në butonin subscribe që të postoj sa më shumë video nga showbiz i shqiptar. Ndërkohë, vetëm së fundme, Cindy ka bërë një bisedë virtuale me ndjekësit dhe pyetjet rreth të dashurit nuk kanë munguar. Megjithatë, Cindy është treguar shumë rezervuar, duke thënë se dëshiron të jetoj lidhje në privatësi. Pse stregon të dashurin kur ke qenë një program dashurie dhe të kam parë 1 milion shqiptar? I ka shkruar dykor Cindy. Pikërisht, sepse e di shumë mirë se si është nëse bëj çdo gjë publike tani, më vonë mbase. Për momentin, dua të shijoj çdo moment, pa asnjë sy, rreth e rrotull, ka publikuar Cindy e përputhën.